unë jam emigrant, rrinë në Itali, për kam marrë për festat dhe se ti të në ndori. Si ju duket atmosfera e festave të flamurit? Entuziast. Entuziast. Po. Mund të ishte akoma edhe më mirë apo? Do mund të kishte më mirë, do të kishte aktivitete shumë të vakta. Do të kishte më shumë aktivitete. Çfarë aktivitetesh popullore? Aktivitete popullore. Aktivitetet kishte më gjallëri. Gjallëri ka se lëvizjet e njerëzve janë, po do të kishte aktivitete më shumë, më shumë. Se herë në vit janë këto festat. Të kuptoj. Me nxirë i presim. Po, unë jam emigrant nga Italia dhe jam shumë i kënaqur që kam ardhur në këtë fest 28-29 ndodhet edhe nesër. Sa vite keni që jetoni jashtë? Urdhë, unë kam 14 vjet. Po mirë, a ju ka marrë do pak malli për flamurin ton? Jo, për flamurin ton mua. Flamurin shpirtit e eve, si s'me ka marrë, marrë për flamurin shqiptar. Unë jam jashtë ri, jam emigrant, por me më dhënë 7 mrekullit e bosë nuk e ndroj me vendet im. A vendet im, këtu më ka, kam lindur e këtu më ka rënë koka, vendet im. E më fali se kam pak emocione. Jo, jo, absolutisht nuk ka. Tani një urim për shqiptarët? Paqin mirësi, begati, të gjithë shqiptarët. Pun e mirësi, edhe lek, leku mungon. Ska punë, nuk ka punë. Po të paktën sot, më sot paktën kishim vënë çik dorën në zemër për këto pensionistët e shkret. A pensioni janë vetë pensionist. Aha. Pensionet janë qesharake. Un 100 dollar marr këtu, 100 euro marr këtu, këtu në Shqipëri. Çfarë më dalin më 100 euro? Pensioni 100 euro. Urdhë? Pensioni 100 euro? Po 100 euro marr un. Un nuk po gënjej, po flas realitetin. Shumë pak, pra shumë pak. 100 euro marr. E kam punuar metalurgji në Laç, se nga Laç jam origjinu. Edhe po, marr 100 euro, qesharak. Gjynaf, çfarë do marr me ato 100 euro? I Laçe, a do ta, a do vishem. Është qesharake. Kjo qeveri, ndoshta edhe qeveri tjera, po për pensionistët e tjerë, për gjithë. Po veçanërisht për të moshat e treta që jemi ne, zero. Ju lutem. Të falenderoj.